Doja të dija nëse a mjafton në darkë, nëse themi vetëm ajetin kursi, dy surat e fundit të El-Bekares, ka për qëllim dy ajetet e fundit të El-Bekares, kulu vallahu felekun edhe nasin, nga çdo e keqe për çdo natë. Mirë është njeriu kur flen gjumë të bëj dhikrin e gjumit. Dhikrin e gjumit, duat, dhikrin, edhe këto që ka përmend vllai këtu. Ose motra, për shka po pyetje. I dërguar Allahu sa se ka thënë për dy ajetet e fundit të surës El-Bekare, kush i lexon gjatë një nate, kefetahu, i mjaftojnë për gjithçka. I mjaftojnë, kanë thonë dietarët, nga të këqija të asaj nate, pra e mbrojnë si mbrojtje, ose i mjaftojnë nëse nuk falet atë nate. Aq të rëndësishme janë dy ajetet e fundit të surës El-Bekare.